Elif Lam Mim. Ky është libri që nuk ka dyshim në të. Është udhëzues për ata që janë të devotshëm, të cilët e besojnë të fshehtën. Mund që ju ta urreni një send, e ai është shumë I dobishëm për ju. Dhe mund që ju ta doni një send, e ai është dëm për ju. Allahu e di e ju nuk e dini. Njeriu, edhe pse mund të pretendoj se nuk beson në gjërat metafizike, apo se I beson vetëm asaj që e percepton përmes shqisave të ti, thellë brenda vetës së ti gjen një ndjenjë e cila kohë pas kohe e shpije drejt idesë se ajo që vepron mbi shqisat e ti nuk është e tëra që ekziston. Kjo është diçka me të cilën është e pajisur çdo krijesë njerëzore dhe besimi në të fshehtën është një element themelor I islamit. Cili është kuptimi I nocionit të gajbit? Çfarë do të thotë të besosh në gajb, pra në botën e fshehtë? Zoti Xhelashanu në Kur'an urdhëron të thotë: "Thuaj: Askush, as në qej, as në tokë nuk e di të fshehtën përveç Allahut dhe as kur do të ringjallen." Fjala gajb në fjalorin e gjuhës arabe do të thotë e fshehtë, diçka e padukshme. Porse si fjalë përdoret edhe si mbiemër edhe si folje, edhe si emër. Për shembull, për herë të parë, fjalën gajb e ndeshim në Kur'an në surën Bekare, në ajetin 4 të surës Bekare, ku Allahu Xhelashanuhu thot, "El-ledhine yu'minune bil gajbi." Pra, Kurani është udhërrëfyes për ata të devotshëm të cilët besojnë në të padukshmen, të cilët besojnë në gajbin, të cilët besojnë në të fshehtën. Sepse, ka argumente logjike dhe fetare. Në nocionin e gajbit ne nënkuptojmë gjithçka që nuk arrihet të kapet nga shqisat e njerëzit. As të dihet nga kukush, nga askush përveç Zotit, apo nëse Zoti nëpërmjet shpalljeve të tij, nëpërmjet profetëve të tij na ka bërë të njohur. Ku përdoret si folje, këtu kuptimin, domethënë, merr që si përpara jush si dhe vetëm apo në një bashkësi tjetër, të devotshmit janë ata njerëz të cilët flasin po një lloj, besimin e kanë po një lloj. Ata edhe nëse nuk e shohin profetin, e besojnë atë, ashtu siç nuk e shikojnë Zotin, por që e besojnë atë. Në rastin kur përdoret fjala gajb si emër, atëherë këtu është në kuptimin e zemrës. Pra, të devotshmin, të përkushtuarit, janë ata njerëz të cilët I besojnë në gajbin me zemër. Do më thonë, atë që I flet goja, e ka dhe në zemër. Ndryshe nga hipokritët, të cilët besimin e kanë në fjalet e tyre dhe jo në zemër. Përsa I përket nënkuptimit të fjalës gajb në literaturën islame, do më thonë, si terminologji, është mund të përmend këtu fjalën e profetit ton sallallahu alaihi wasallam kur u pyet nga Xhebraili se ç'është imani, ç'është besimi dhe ai u përgjigj ti besosh Zotit, ti besosh engjëjve të Zotit, librave të tij, profetëve të tij, ditës së gjykimit dhe përcaktimit të Zotit, që gjithçka që ndodh ngjan me përcaktimin e Allahut xhaleshanu. Kto janë dhe shtyllat e Islamit. To janë kushtet e besimit që një besimtar të besoj duhet me patjetër që të gjitha këto 6 kushtet e islamit t'i pranoj. Besimi në gajb, pra në botën e fshehtë, na vjen dhe na shfaqet në disa lloje. Cilat janë këto lloje të gajbit dhe çfarë përmbajnë ato? Sa I përket llojeve të gajbit, mund të ndajmë në 2 grupe, pra I pari, gajbi, gjëja pra që Zoti xhaleshanuhu botën e fshehtë e ka treguar nëpërmjet lajmit, nëpërmjet shpalljes hyjnore, pra revelatës hyjnore. Këto gjëra Zoti Xhaleshanu na mundsoi që neve t'i mësojmë, t'i njohim nëpërmjet shpalljes hyjnore. Ndërsa grupi tjetër, sa I përket gajbit,
është që Zoti Gjellëshanuhu nuk ja ka treguar askujt prej krijesave të tjera. Ku thot në Kur'anin famullart, dhe tek ai ndodhen çelësat e botës së fshehtë, e fshehtësisë, të gajbit, që nuk e di askush tjetër përveç Zotit Gjellëshanuhu. Njerëzit e dijes kanë bërë kategorizime të ndryshme lidhe me gajbin, por në qoftë se do të bëshim një përmbledhje të këtyre kategorizimeve, mund të themi që kemi të bëjmë me gajbin e përgjithshëm, pra kemi të bëjmë me atë gajb ku me atë të fshehtë ku, siç e thamë më parë, shisat njerëzore nuk arrin ta kapin. Vetëm kur Zoti ka dashtur të na e bëjmë dije nëpërmjet shpalljeve të ndryshme, veçanërisht Kuranit, nëpërmjet profetëve dhe veçanërisht profetit Muhammed a.s. Këtu kemi të bëjmë për ekzistencën e djajve, ekzistencën e botës tjetër, ekzistencës, pra ekzistencën e botës shpirtërore në përgjithësinë e vetë, dhe këtu kemi të bëjmë me gajbin e përgjithshëm. Por mërëna këti kategorizimi kemi dhe një loj gajbi, le të themi, ku Zoti nuk ka dashur të ndajë me kërkënd dhe mbetet tek njohurit e Zotit vetëm. Kur kush nuk e din, këtu mund të themi për ditën e kiametit dhe në surën e namë Zoti thot që çelësat e të fshehtës janë vetëm tek ai dhe kur kush nuk mund të di tjetër. Pjesa për shembull kur Allahu Gjeleshanehu urdhëron kryengjët në Gjebrail për t'i përcjell mesazhet e veta profetit ton apo profetëve të gjithë të dërguarve. Kjo revelat hyjnore që merr Gjebraili e merr dhe e përcjell tek profeti ynë sallallahu alajhi wasallam. Pra, nga gajbi mutlak doli në gajbin e zbi. Pra nga e fshehtë absolute që ishte tek Zoti, atëherë tashti disa krijesa e din. Pra e di profeti ynë sallallahu alajhi wasallam. Për vetë kësaj kemi edhe një fshehtë relative që mund t'i themi, që është me anë të frymëzimit, ose në gjuhën fetare quhet ilham. Dhe kjo zbret në zemrën pa ndërmjetësues, pra ëngjël, zbret direkte në zemrën e njerëzve të cilët janë të afërt me Zotin, sipas kapaciteteve dhe aftësive të tyre. Këtë don Zoti dhe dozën e zbritjes, mënyrën e zbritjes, pra Zoti Gjeleshanu e zgjedh në këtë formë. Por, në ndryshim nga e para, kjo është një dituni tjetër që nuk është kushtozuese. Pra, qofse shpallja hyjnore, revelata hyjnore që përcillet nëpërmjet profetëve e kushtozon njeriu të besojë, është një dituri objektive dhe kushtozuese për njerëzit. Kurse ilhami është një dituri jo kushtozuese dhe objektive. Përveç këtyre, kemi dhe një grup tjetër, qofse mund ta quajmë grupi i dytë i diturive gajpën e zbi, në më thënë është i diturive e fsheta në mënyrë relative. Tu bëhet fjalë për disa njerëz intelektual, qofse shkencëtar zakonisht, të cilët me zell dhe përpjekje të tyre punojnë në fusha të caktuara të shkencës, por duke respektuar ligjet e Zotit, duke respektuar të gjitha shkaqet në mënyrë metodike. Dhe Zoti Gjeleshanu për hir të këtyre përpjekjeve që ata bëjnë në fusha të ndryshme, Zoti favori Allahut Gjeleshanu, më thonë, zbret të këto njerës dhe nga gajbë mutlak dalë përsëri për të gajbë në zbi. Kjo është një favori Allahut pa që kërkon ta zbresi, do më thonë, për ata të cilët përpiqen në rrugë, për shumë në fusha të ndryshme, në fushën e mjekësisë, astronomisë, astrologjisë, teknikës, teknologjisë, do më thonë, zbulimet që bëhen, pra njerëzit, zëdhi përpjekja atyre, ka pas raste që ata kanë stupuar. Nuk kanë mundur dot, do më thonë, por se Zoti me favorin e vetë, ja ka dhënë frymëzimin që ata të vazhdojnë më tej, do më thonë. Edhe kjo gajbë, do më thonë, zbulohet në këtë mënyrë. Kemi të bëjmë dhe me një kategorizim tjetër, ku thuhet me një pikë tjetër që e kanë kategorizuar si gajbi relativ. Këtu bëhet fjalë për ngjarjet e ndodhur gjatë historisë njerëzore, ku njeriu vetëm se nëpërmjet duke u njohur me ta nëpërmjet librave të shenjtë, ai që tham pak më parë, çfarë i ka ndodhur popujve të mëparshëm, reagimi i tyre ndaj profetëve të ndryshëm,
ne në lidhje me këto informacione apo dije të panjohura ne mund të informohemi vetëm se nëpërmjet librave të shenjtë. Ky quhet gajbi relativ. Kemi të bëjmë dhe një lloj tjetër gajbi ku quhet gajbi jo relativ, ku këtu kemi të bëjmë që mosnjohja e diçkaje lidhet me arsye shkaksore. Që do të thotë shkaqet si koha dhe vendi. Për shembull, ne nuk mund të dimë se çfarë do ndodhi nesër. Por duke ardhur dita e nesërme ne kuptojmë se çfarë do ndodhi. Pra kur në momentin që shkaku kohë në mes, nuk mund ta dimë. Dhe në momentin që shkaku kohë del nga koncepti, aty ne mund të mësojmë se çfarë do ndodhi. Ky quhet gajbi jo relativ. Po ashtu, kur shkaku vend ka hyrë në mes nesh për të bëhe mundur mosnjohja një diçkaje, në momentin që ne në një hapësirë geografike të caktuar për nga largësia nuk mund ta njohim diçka, në momentin që ne shkojmë aty, e meditojmë nga afër, e shikojmë, e studiojmë nga afër, aty kuptojmë që ç'është e vërteta dhe në këtë mënyrë një e panjohur bëhet e njohur për ne. Pra dhe ky kategorizim hyn tek gajbi jo relativ. Çfarë rëndësie ka gajbi për një njeri në raport me besimin dhe Zotin? Dhe është besimi në botën e panjohur një faktor për promovimin e vlerave morale? Një njeri që beson në gajb e shikon ndryshe jetën, e koncepton ndryshe atë, sepse ai nuk është një njeri i cili vepron vetëm me një jetesë sa më të mirë, me atë mendimin që çdo njeri normal e ka, domethënë që të jetojë sa më mirë, sa më rahat, sa më në mënyrë sa më luksoze, të themi etj. Domethënë, por se ai njeri e ndërton komplet sistemin e jetës së tij mbi besimin tek Zoti dhe në botën e përtejshme. Që do të thotë, për atë njeri është shumë e rëndësishme që të kënaqë Zotin e tij, sepse di shumë mirë që bota është kalimtare, dhe di shumë mirë që atë e pret një jetë e përjetshme. Dhe duke e parë në këtë këndvështrim jetesën e tij, ai e ndryshon konceptin e shikimit të kësaj bote, duke futur elemente të domosdoshme që shërbejnë në bindjen e plot ndaj Zotit. Pra ai i bindet Zotit, nuk i rebelohet Zotit, mundohet të jetë i kujdesshëm tek Allahu dhe tek Harami. Mundohet të jetë i kujdesur në adhurimet e tij, pra si në marrëdhënien me Zotin, në marrëdhënien vertikale me Zotin, por edhe atë në horizontale me njerëzit, ai përpiqet të jetë një njeri i mirë, një njeri i përkushtuar dhe i devotshëm, që të kënaqë dhe të marrë pëlqimin e krijuesit vet. Të besuarit në botën e fshehtë është një element kryesor për sosmërinë e moralit të individit. Presupozohet që njeriu është më i vetëpërmbajtur, më i disiplinuar gjatë jetës. Presupozohet që mundohet ta ndërtojë jetën mbi binarët e së drejtës, pasi te ky njeriu ekziston nocioni që unë për çfarë bëj, unë për çfarë flas, unë për çfarë qasje të zemrës kam, një ditë do t'jap llogari para Zotit. Dhe ky nocion është një nocion i jashtëzakonshëm për që njeriu të jetë i plotësuar nga pikpamja morale. Po ashtu, njeriu në përgjithësinë e vet, në momentin që ka këtë nocion, është më i larguar nga marrëzitë njerëzore. Sidomos të rinjt janë shumë më të vetëpërmbajtur, pasi mosha, pasi pasionet e momentit mund të bëhen shkak për marrëzira, por një koncept i tillë bën që të jetë një i ri, të jetë më i vetëpërmbajtur. Po ashtu, ky nocion edhe për moshën e tretë, për njerëzit e plakur, është një burim shpresë. Pasi ai kupton që vdekja nuk është një braktisje e Zotit, pra një braktisje që i bën Zoti njeriut, por është një fillim i jetës pasosur, një jetës përtejme. Pra gjithashtu bëhet një element i rëndësishëm që njeriu të jetë më në paqë, më i lumtur dhe një burim shpresës, siç e tham, për moshën e tretë. Ktu ai ndërton jetën
që të jetë i sjellshëm dhe me njerëzit. Të jetë korrekt, të jetë një njeri, domethënë që i besohet, një njeri i drejtë, një njeri që nuk abuzon. Qofshin këto në aspektin individual, por edhe shoqëror, ose në marrëdhënien tregtie, në shitblerje, por edhe në administratë, në shoqëri, në familje, tek farefisi, domethënë në çdo themi qelizë të jetës, ai mundohet të bëhet një njeri ashtu si dëshiron krijuesi i tij. Por çfarë dëshiron krijuesi ynë? Krijuesi nga ne dëshiron që ne të bëhemi njerëz që nuk korruptohemi, njerëz që nuk vjedhim, njerëz që nuk marrim derën e të tjerëve, që nuk gënjejmë, që nuk mashtrojmë, njerëz të cilët veprojnë me drejtësi dhe korrektësi. Pra, për shoqërinë, një besimtar është i dobishëm në mënyrë të jashtëzakonshme. Edhe për shoqërinë në aspektin moral, por edhe për punën. Pra, nëse neve e ndërtojmë jetën tonë mbi gajbin, do thotë mbi besimin tek Zoti, atëherë jeta e besimtarit ndryshon rrënjësisht dhe ai bëhet i dobishëm si për veten e vet, si për familjen, si për farefisin, si për shoqërinë dhe për të gjithë ata, duke respektuar vlerat adetare dhe vlerat shoqërore. Besimi në gajb patjetër që është një faktor shumë i rëndësishëm në ngritjen e vlerave morale, shpirtërore, të themi, duke u bazuar në atë që Zoti Gjellëshanuhu që në faqet e pare të Kur'anit famëlart, pra ku kemi në surën Bekare, thot Elif Lam Mim, dhalikel kitabu la rojbe fihi. Pra Elif Lam Mim, ky është libri në të cilin nuk ka asnjë dyshim, nuk ka kurfar dyshimi. Huden lil muttaqin, është udhërfyes për kë? Për të devotshmit. Është fjala për besimtarët. Më pas pason ajeti shumë domethënës, ku fillon elladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Pra, kush janë këtu tani të devotshëm? Kush janë ata që kanë besuar? Thot, e para, pra, si cilësi e parë e këtyre njerëzve të devotshëm vjen besimi në ghaibin, besimi në të padukshmen, pra besimi në të fshehtën, ku thot elladhina yu'minuna bil ghaib. Nuk filloi me namazin, nuk filloi nga ata që nesër do të japin, do të shpenzojnë, do të japin lëmosh, sadaka, zeqat, por filloi duke thënë të devotshëm besimin e kanë në grad të lartë ata të cilët besojnë në të fshehtën, e falin namazin, pra kryen faljen, dhe nga ajo që i kemi furnizuar neve, nga pasurit, begatit që u kemi dhënë atyre, ata shpenzojnë me atë. Pra nuk erdhi e para falja, nuk erdhi lëmosha, sadakaja, ndihma, por si cilësi e besimtarve të denjë të devotshëm, që në fillim erdhi cilësia se ata besojnë në të padukshmen. Është një urdhër i Zotit Gjellëshanuhu, edhe besimtarët sa herë qojnë urdhën në vend, do të thotë se tregojnë që kanë vlera të larta morale dhe shpirtërore. Do të thotë që jetën e tyre e ndërtojnë sipas asaj që ka vlerat më të larta që kërkon Zoti Gjellëshanuhu për besimtarëve. Shpesh në jetën e përditshme mund të hasim njerëz të cilët pyesin ku është ai. Kam për qëllim ku është Zoti. Si do të përgjigjeshit ju kësaj pyetje? Me të vërtetë Zotin ne nuk mund ta shikojmë. Nuk mund të shikojmë për disa arsye. E para, vetë struktura e ndërtimit të trupit ton nuk e lejon, pra kapaciteti jo nuk e lejon një gjë të tillë. Sepse njeriu është ndërtuar, i kufizuar nga shumë aspekte. Pra si nga aspektin e mendjes, si nga aspektin e syrit, dëgjimit, nuhatjes, shijes e të gjitha këto. Po të vëmë re për shembull në një hapësirë shumë të gjerë, ne do të shikojmë sikur qielli puthitet me tokën. Ndërkohë nuk është ashtu. Por se rrezja e shikimit ton shkon deri aty. Po kështu është edhe me dëgjimin dhe me nuhatin dhe me të tjera. Pra, dua të tregoj që të gjitha shisat tona janë të kufizuara, mendja jonë është e kufizuar dhe nuk mundet që një krijesë e kufizuar të konceptojë dhe të perceptojë krijuesin e vet që është pa kufi. Mund ta shtjellojmë në disa pika të rëndësishme, por neve do të ndalim këto tri më të rëndësishmet. E fillojmë së pari me ajetin kuranor ku Zoti Gjallëshanu thot la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar.
Pra shikimet nuk e vëzhgojnë, nuk e shofin dot atë shtjala Zotin Gjellëshanu, ndërsa aji I shef të gjitha. Tani, tri pikat kryesore që neve mundomi tani të gjejmë përgjigjen në këtë, mund të themi se e para formimin që Zoti Gjellëshanu neve në kryoj, nuk kemi kapacitete për të parë Zotin Gjellëshanu, Zotin e madhërishëm. E dyta, jemi në botën e sprovës, në botën e sprovës. Dhe e treta, për të kuptuar një gjë, pa tjetë që neve duhet të mësojmë të njofim të ngjashmen ose të kundërtën e saj. Kemi rastin e profetit Musa, a.s. Profeti Musa është një profet I cili ka biseduar drejt për drejt me Zotin, duke ndëgjuar zërin. Një herë profeti Musa I bën pyetje Zotit, o I madhi Allah, kam dëshirë të të shoh. Zoti I përgjigjet, a nuk beson në Musa? Jo, thot Musa, unë besoj, për duqet në knaqet zemra, thot. Atire Allahu Gjelshanu I thot, ti nuk mund të më shohësh mua, por shikot tek mali, aty do të shfaqet madhështia ime. Dhe kur Musa shikon tek mali, mali bëhet thërrime. Bëhet thërrime, sepse nuk e duron, do të shfaqet në Zotit tek ai. Dhe Musas, a.s. aty në atë moment I bitfikët, dhe kur përmendet, atyre ai kërkon falje. Jemi në botën e sprovës. Këtë botë për neve është një provë e madhe të themi. Që do të thotë, nëse Zoti Gjellëshanuhu do të shfaqej para neve, nëse çdo njeri do ta shifte Zotin Gjellëshanuhu, atëherë nuk do të ngelte më nevoja që njerëzit të besojnë në gajb, ose janë besimtar apo nuk janë besimtar. Në mënyrë direkte, për deri sa shofin Zotin Gjellëshanuhu, shofin madhështin e ti, shofin bukurin e ti, të gjithë njerëzit do të besonin. Atëherë, nuk do të ngelte më, nuk do të mbesti njeri në fytyrën e tokës që do të ishte jo besimtar. Ose të marim një shembul tjetër të themi, nëse mësuesi u ajep në provim pyetjet në nxënësve të ti, dhe më mbrapa fillon I shkruan në tabel të gjitha përgjigjet që ka, atëherë nuk do të ngelte më esenca ose kuptimi I provimit ose I provës që I bën mësuesi në nxënësve. Edhe në qofë se do të përpishim të shtrydhim mendjen, logikën tonë se si mund tjetë Zoti, edhe këte nuk të arrim do të. Sepse në qofë se neve sot mund të bëjmë një perceptim të një gjëje, e bëjmë vetëm në momentin kur kemi përngjasime apo të kundërta. Për të njohur diçka, për të prekur diçka, për ditur diçka, duhet të ketë edhe të kundërtën ajo gjë. Që nëse nuk do të ishte të ftohtit, nuk do të kuptonim të nxehtit. Ose nëse nuk do të ishte drita, nuk do kuptonim edhe errësirën. Nuk do të kuptonim edhe errësirën. Pra, Zoti Gjellëshanu u dha njerëzve këto forma dhe përderisa nuk ka të ngjashëm siç thotë në Kur'anin famëlar, lejse kemit lihi shej, nuk ka të ngjashëm ai. Kemi edhe pjesën tjetër që njeriu nuk mund ta shohë dot Zotin për vetë faktin se kjo botë është botë provës. Duke qenë e tillë, edhe Zoti ka përmendur shumë mirë në Kur'an që kjo botë është krijuar për të parë kush do besojë dhe kush jo, për dalluar të mirën nga e keqja, të drejtën nga e shtrembra, të dobishme nga pa e dobishme. Zoti Gjellëshanuhu nëpërmjet këtyre neve kuptojmë edhe një herë sikur besimtari I kërkon të besojë në gajb, të mbështetet në atë që Zoti Gjellëshanuhu e zbriti në Kur'anin famëlar, të bazohet në atë çfarë kanë ardhur lajme për transmetime të sakta nga ana e Zotit Gjellëshanu nëpërmjet të dërguarve të tij, profetëve të tij, pra njerëzve që ka zgjedhur Zoti Gjellëshanuhu. A mundet të themi që diçka që nuk e shohim nuk ekziston? Nga vetë për kufizimi i gajbit, ne theksuam që shisat njerëzore nuk arrin të kapin gjithçka. Dhe si rjedhoj, dimensioni ynë I të shikuarit, I të parit, është I kufizuar. Nuk mund të themi që me që nuk e shoh, nuk ekziston. Nuk përbëhet një lidhje e tillë. Pasi ne jemi shumë të kufizuar, madje për njerëzit kanë qenë shumë gjëra të panjohura më parë. Po flas për botën e mikroorganizmave. Ka qenë një botë e panjohur. A ekzistonte më parë? Ekzistonte. Shembull mund të japim ligjet e funksionimit të natyrës që ka vendosur Zoti. Për shumë njerëz, për njerëzit para nesh, këto ishin ligje të pazbuluara, ishin të panjohura, ishin një gajb.
A ekzistoshin ligjet? Argumenti që ata nuk i shikonin nuk përbënte argumentin e mos ekzistencës. Të njohësh Zotin, më parë do të duhet të njohësh veten. Sa i drejtë është ky konstatim? Njohja e vetvetes konsiston atë të njohësh qëllimin dhe synimin e vërtetë të ekzistencës së njerëzit. Që do të thotë të lexosh mirë rrugtimin tënd. Nga lindja, jeta, vdekja, pas vdekjes. Të kërkosh përgjigjen e pyetjeve nga viun. Pikëspari kush jam unë? Nga viun. Ku po shkoj dhe për çfarë jam? Dhe vetëm se duke kërkuar këto, duke ngritur këto pyetje, domethënë, njeriu arrin të dalë jashtë të mendurit të vetes vetëm si një qenie fizike. E konsideron veten, mundohet përpiqet të kuptoj që është dhe një qenie metafizike. Në momentin që njeriu e merr arsyetimin mbi veten me dimensionin fiziko-shpirtëror, arrin që të kuptoj të tërë arsyen e ekzistencës së tij. Përndryshe, edhe kjo të ndihmon patjetër për njohjen e krijuesit. Duke u bazuar përsëri disa njerëz, disa besimtarë mendojnë që është hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam, por edhe pse nuk është hadith, është fjalë e mirë ose vjen të themi nga thënjet e prizve të besimtarëve, pra e Omerit radhiyallahu anhu ku thot: "Men arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Ai person, ai njeri, ai besimtar që ka njohur veten, do të thotë që ka njohur Zotin. Çfarë do thotë kjo fjalë kaq kuptim plotë? Do thotë që një person cili e din nga ka ardhur, e din qëllimin e krijimit, din detyrat që ka karshi Zoti xhallashanuhu, din misionin e tij që Zoti xhallashanuhu e krijoi atë në tokë, ai do thotë përderisa ka njohur veten, ka njohur detyrat e veta, njeh edhe Zotin xhallashanuhu. Një person që nuk merret me veten e vet, një person që nuk di të tregoj ose të themi të përfaqësoj Zotin Gjellëshanu për derisa jemi më këmbës të Zotit Gjellëshanu në fytyrën e tokës, ku thot inni gja'ilun fil ardi khalife, vërtet unë kam krijuar në tokë, kam zbritur në tokë një krijes e cila do të më përfaqësoj mua, kam lënë zëvendës timin në tokë njerion, dhe njeriu si do të arri tek besimi në Zot e para, duke u bazuar në veten e vetë, duke u mbështetur tek vetja, duke e ditur qëllimin e krijimit të tij. Njeriu, për njerëzit që thellohen në mendime, se Zoti e thot dhe në Kur'an, li ulil elbab, për ata që mendojnë, e fela ja akilun, a nuk logjikojnë ata, ose e felatet e fekurun, a nuk mendoni ju, pra Zoti kërkon nga ne, ndryshe nga krijesat e tjera, që të vëmë mendin në punë dhe të thellohemi në mendime. Se vetëm duke u thelluar në mendime, neve jo vetëm e gjejmë Zotin, por edhe besimin e rifreskojmë her pas here, duke menduar ato çfarë ka krijuar Allahu xhaleshanu. Njeriu thellohet fort tek bota e mendimit të vet, thellohet fort në këtë mënyrë në botën ndjesore që është një botë shumë alarmishme. Madje një dietar thot ku njeriu në vetvete është një botë e vogël. Ka shumë gjëra për të medituar brenda vetes dhe të gjej argumente pa fund për ekzistencën e Zotit. Pra, kjo është ajo që thuhet që në momentin që njeriu njeh vetveten, njeh dhe krijuesin, ose njeriu nëse nuk njeh vetveten, nuk arrin të njohë krijuesin. Thank you.